Për kuptuar diçka më shumë, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Taulant Hodaj, avokat. Zoti Hodaj, të përshëndes, mirëmbrëma. Faleminderit, mirëmbrëma dhe juve në studio. Një tjetër bastisje në apartamentin e një ish luftëtari të UÇK-s. Paraprakisht doja t'ju pyesja, çfarë përfaqëson zoti Shala? Po nga jo që dim publikisht, zoti Shala ka qenë ish komandant i UÇK-s, i cili para 3-4 viteve publikisht e ka shpallur është intervistu nga gjykata speciale në cilësi të dyshuarit, dhe tani së fundi është marrë në pyetje dhe sot është ndalu, ende nuk kemi një konfirmim zyrtar, a është arrestu dhe a ka një urdhër për transfer të tij në dhomat e specializuara në Hagë apo jo, këtë nuk e kemi publike ende, por prej mëngjesit është në marrin pyetje ndaluar, gjithsesi kjo është dashur të bëhet me urdhër të prokurorit të specializuar të paktën, por nuk ende nuk kemi një vendim apo nuk kemi një njoftim publik nëse ka një urdhër të gjykatës që të transferohet në Hagë, sepse nëse ndalohet ai duhet të del para gjyqtarit të procedurës paraprake brenda 48 orëve. Po. Doja të pyesja gjithashtu, të shpeshta kanë qenë arrestimet, por gjithashtu edhe bastisjet në apartamentet e ish luftëtarëve të UÇK-s. Çfarë po ndodh? Mund të themi se jemi përballë një hetimi të ri, do të ketë arrestime të tjera nga ana e për ish luftëtarëve të UÇK-s nga ana e speciales? Po, ditëve të fundit apo muajt të fundit kemi pasur shumë raste të bastisjeve të ish komandantëve të UÇK-s, të ish këshilltarëve të zotit Thaçi dhe të tjerëve, po shumica e këtyre kanë qenë apo që të gjithë kanë qenë të lidhura me veprat penale kundër administrimit të drejtësisë, domethënë nuk kanë qenë të lidhura drejt për drejt me dyshimet për kryer në veprave penale, domthonë për krime të luftës dhe krime kundër njerëzimit, po kanë qenë për vepra penale në ndryrim, ndërsi domthonë ndikimin dëshmitar, manipulime me prova e kështu me radhë. Kjo tregon që gjykata po e aktivizon jurisdiksionin plotësisht që ka për veprat penale kundër administrimit të drejtësisë, më shumë se sa për veprat penale që ka një reduksion parsor, që janë krimet e luftës. Nëse shohim raste, ka më shumë raste që hetohen, akuzohen dhe ndalohen për vepra penale kundër për veprat penale që bien ndeshme ato që janë parapamë në kodin penal kundër administrimit të drejtësisë sesa për krimet e luftës. Është shumë interesant sepse kërkuesi ka pritur që do të ndodhë një gjë e tillë. Tani unë nuk mund të them a është çësia e prokurisë dhe gjykatës e tillë apo është çësia apo njerëz të kompetent laik që nuk i din procedura që edhe me dije apo pa dije bien ndesh apo bien ndesh me ligjin, domethënë nuk i din kufizimet që ka ligji në raport me provat, me dëshmitarët e kështu me radhë. Po, zoti Shala akuzohet se ka intimiduar, ka fiksuar dëshmitarët, dëshmitarët të cilët janë pjesë e procesit për ish komandantët Veseli, Thaçi e të tjerë.